Të jetosh në Tiranë, të duhet të kesh një pagë mujore minimalisht 50.000 lekë. Teksa pagesa mujore mesatare në vendin tonë është 30.000 lekë, të duhet të marrësh borxh për të shlyer detyrimet e mbetura mujore. Duke i referuar portalit Numbeo, i cili mat të dhënat e çmimeve të jetesës në botë, krahasuar me qendrën e New Yorkut, kryeqyteti shqiptar renditet si më i shtrenjtin në rajon. Këto të dhëna janë paradoksale me nivelin e të ardhurave që ka një familje shqiptare, më të ultat në rajon dhe në botë, por ndryshe ndodh për faturat që duhet të paguaj për jetesën. Një familje me 4 persona në Tiranë ka një kosto mujore prej 180.000 lekësh, pa llogaritur këtu qiranë, e cila nuk mund të merret në llogaritje pasi është opsionale. Edhe në fillim të këtij viti, Shqipëria u rendit në vendin e 89 ndër 131 vende të listuara. Nga 36.9% që ishte indeksi në vitin 2020, në vitin 2021 do të jetë 40.5%. Këto zhvillime tregojnë se në Shqipëri jetesa po bëhet gjithnjë e më e shtrenjtë, por treguesit zyrtar tregojnë se të ardhurat nuk po rriten me të njëjtat ritme. Paga në sektorin privat dhe publik vitet e fundit janë rritur me ritme pak a shumë të ngjashme me inflacionin. Në çfarëdo sektori që të zgjidhësh të punosh në Shqipëri, paga për një të punësuar është më e ulta në rajon. Paga mesatare në Shqipëri në vitin 2019 ishte 420 euro. Pas Shqipërisë, renditet Kosova me 602 euro, Maqedonia e Veriut me 617 euro, Serbia dhe Bosnia që e kanë pagën mesatare rreth 700 euro. Ky nivel pagash është në linjë edhe me të dhënat e Eurostat për të ardhurat për frym, ku Shqipëria i kanë dërmë të ultat në Europë me 31% të mesatares europiane. Indeksi i kostos së jetesës i matur nga Numbeo përjashton Qiranë dhe është një tregues relativ i çmimeve të mallrave të konsumit, përfshir ushqimet, restorantet, transportin dhe shërbimet publike. Në një krahasim tjetër, një qytetar amerikan që jeton në New York merr të njëjtat shërbime në Shqipëri duke shpenzuar 60% më pak. Ndryshe nga Tirana, Prishtina është qyteti më i lirë në Europë. Prishtina është 34.99% më pak e shtrenjtë se Tirana pa përfshirë qiranë mujore. Një familje me 4 anëtarë ka një kosto mujore jetese prej 1.000 eurosh, ndërsa një qytetar në Kosovë jeton me 296.87 euro pa llogaritur qiranë mujore.